25 veprat e zgjedhura nga fondi I Galerisë Artit nga Tetova e Maqedonisë së Veriut janë prezantuar përpara publikut fjerak në Galerinë Artit Vilson Kilica të këtij qyteti. Elenica Paloli, drejtuese e Galerisë Artit, tha se këto ekspozita sjellin më afër kulturën kombëtare dhe përforcojnë mendimin se arti nuk një kufi. I gjithë koleksionës të zgjedhur nga stafi Galerisë Artit Tetova, por të gjitha dashit e shumë të qytetit tonë. Qytetin saj ndërmjetuar ekonomin e vlerave artistike në hapësirën shqiptare ku do të ndodhet. Realizimi I këtyre ekspozitave kërkon rrëzimin e kufive formal për një zhvillim artistik kombëtar pa bariera. Duke shpresuar që arti dhe kultura janë padyshim një nga promotorët më të rëndësishme të kësaj politike. Ndërkohë Ilir Kurtishi, drejtori I Galerisë Artit në Tetovë, theksoi se këto veprimtarisht shfaqin vlera të veçanta pasi këtu marrin pjesë artistë të spikatur të botës së artit, ndërsa hodhi idenë shkëmbimit të këtyre përvojave. Ne për të promovuar dhe afirmuar kulturën tonë të përbashkët, kemi bënë një përzgjedhje nga koleksioni jonë I galerisë me 19 autorë dhe 25 vepra. Sidomos është nëci e veçantë kur disa prej autorëve, si Jeli Donaliti, Rush Fazliu, që sonë të I prezentojmë ku, është knatësi e veçantë që I kemi këtu dhe duhet të përshëndesh personalisht. Kështu që është presoj që edhe ne juve të ju hapim dyre për një aktivitet të atyre. Ekspozitën e vizituan artistë të mirë njohur, dashamirës të artit dhe qytetarë të shumtë.